Mirëmbrëma të nderuar miqtë e emisionit Progres. Po takohemi edhe këtë ajnë të ashtu si kur zë të ajtë tjetër. Para se të filloj bisedën me tëftuarin për sonde, duat falenderoj sponsorit e emisionit e cilët janë Promoplast dhe Intergraf. Sonde kam knatësin që kam tëftuar profesorin e nderuar zotri Sedat Ismaili, mirësar dhe të shumë knatësi. Shëgjeta, falem dirit. Profesori Sedat Ismaili është profesor në Fakultetin e Drejtësis në Kolegjin Biznesi. Sonde do të flasim për drejtësin dhe për shumë të shkatë që lidhet pikresht me këtë dejkë, shto të quaj. Së fund me rastet që ka ndodhë në Kosovë, një vrasje në Ferizaj, një vrasje tjetër në Pej, u vu shumë në dilemë kjo çështje e drejtësisë, çështjet si çështjet, çka ka ndodhë, vrasja si vrasje, dhuna edhe gjithçka tjetër. Na tregoni pak si e sheni jo prej një këndi të një profesionisti krejt këtë situatë që pëngjan në Kosovë. E fillimisht falënderit për ftesën. Jo, falënderit për ftesën juve, televizionin Festina, shikuesit të televizionit tuaj. Në Kosovën, prej pas lutës e deri tash, kemi pas disa probleme, kështu ko pas kohë. Mirë po, do të adim fillin se ku fillojnë të drejtat e njeriut, e në veç ati të drejtat e grave. Do t'i shkojmë historikisht shkort, do me thonë, në Angli kanë fillu fillimisht se vete, këshiltarët kanë lypë të drejta për vetë vetën e tyre për imbrejtit anglez, pas të e kemi revolucionin francez, që janë kërku të drejta, po janë kërku vetën përgjinin mashkullore, ju edhe përgjinin femërore, dhe pas të e kemi pas luftës dytë botërore, dokumentin e parë, që quë deklarat universale për të drejtat e njeriut, e që atë përshqin të dygjinit. Kështu që, këtë dokument është marrë vendim, fillimisht në organizatën në Kuvendet Bashkuara, pastaj e kemi Konventën Evropiane për të drejtat e njeriut, pastaj i kemi ligjet nacionale që çdo shtet i rregullon ligjet në atë mënyrë për mbrojtje të drejtat e personave të caktuar në shtetin e tij. Në Republikën e Kosovës, fatmirësisht, jemi të furnizuar bukur mirë me ligje, i kemi të gjitha ligjet, nuk mund themi që nuk zbatohen në praktikë, mirë po, kemi nevoj për vetëdijen e qytetarëve për me respektu të drejtat e njeriut, pa mërë parasysh të cilës gjinin i takojnë ato. Kështu që nuk është, sepse e kemi mërë si shamu, së na mendojmë që qka të bojmë është e drejtë e junja. Mirë po nuk është e drejtë e junja në momenti kur i pengon tjetrit. Dhe më honë e drejtë e jute është deri në atë nivel sot tjetë pengon një person tjetër. Dhe rastet e fundit që ka ndonë në Republikën e Kosovës, jo vështu dytë fundit, po kemi pas rastet dhe meherat të tila, shumica për përmendit si dhunë familje, po aty s'kemi të bojmë me dhunë familje, po kemi bojmë me vrasje, sepse vrasje është vejpra me eron, e që shpesh i dëgjoj intervistat, thotë se do të mu shtëngu denimet, mu bu ma tash për ta, mi po kodi penali Kosovës e parashetat denimin me bërt përjeqëm, që nuk ka denim matron. Si vim deri të kjo, këtu e kemë probleme, si vim deri të vrasja. Qytetarët e Republikës Kosovës, fillimisht, do të besojnë në shtetin e tyre. Sepse Policia Kosovës, Prokuroria, Gjykatat, të gjitha institucionet në Republikën e Kosovës janë tonat. Dhe njerës tonë punojnë, vlezrit tonë, motra tona, babalarë tonë punojnë në për këto institucionet, dhe neve do të kemi besim tek institucionet. Dhe të lajmërojnë të gjitha rastet. Unë po besoj që të gjitha rastet që lajmërojnë janë veshtë rastet e fundit që ku përdurët dhëmë tepër. Neve kemi për shembull abuzim verbal, emocional, seksual, fetar, mirë po nuk lajmërojnë në për institucionet. Dhe më thonë, veç kur të është abuzimi fizik, kur ka sun fizik, atëherë lajmërojnë rastet në për institucionet. Nuk mund të themi që institucionet e Republikës Kosovës në këtë rast, policia, gjyqësia dhe prokuroria, polici, prokurori, gjyqësi, nuk mund të themi që nuk punojnë këtë drejtim. Unë është një fati mirë që vi prej sektorit sigurisë, do më thonë kumë punu në policinë e Kosovës për 18 vite, dhe e di puna që bëhën në policinë e Kosovës, dhe e di puna që bëhën në prokurorinë e Kosovës, dhe puna që bëhën në përgjykatat e Republikës Kosovës. A dy bëhën një punë jashtë zakonisht e madhe. Mirë po, rastët nuk lajmërojnë. Sigur
të lajmërove në rrasë, policinë e Kosovës qysh në start, jo të kur djenë të dhuna fizike, po, dhe ku ka abuzim verbal, emocional, seksual, fetor, lajmërove në si rast, dhe trajtove në si raste prej organove të drejtsis, unë nuk besoj që këshin më orë të erit e dhejtë e vrasje, sepse në gjitha problemet që egzistojnë një jetën e përdeshme, në momentin që biseduhet, në momentin që ofruhen njerëzit, flasin me zvetin, nuk ka problem që nuk zgjidhet. Mirë po, zakonisht e na dhe ndikon ajo që na i mbojmë rastet e izolune, nuk kemi qef me ditë tjera që ka pëndur me familjen tërën, dhe tashti po vim derit e problemet që po dolmi edhe pidenojmë fuqeshëm, mirë po nuk po opmi zgjidhje për atë problem. Neve mundim me i denu, të fillu prej qeveris, komandave komunale, po edhe gjdo qytetarë Republikën e Kosovës, ne i denojmë më dhonëshëm këto rastet që kanë ndodhur në Republikën e Kosovës, mirë po qeveria dhe institucionet në përgjithësi e kanë për obligim që me dolë me një diçka, me një propozim që me ndolë të vrasje, jo vetëm me i denu. Për shambull, një rast ndodhë, do më thonë, lajmërohet fillimisht në policinë komunale. Për shambull, nëse ndodhë në komunën e Ferizojt, rasti fillimisht lajmërohet në komunën e Ferizojt, pastaj mirët me ata mbrojtja e viktimave, që është të qendra për punë sociale, ata mirën me viktimën, pastaj hetimet zhvillohen prej prokurorit të rastit, që e ka rastin, dhe në fond e merë gjykata dhe e vendos dënimin për një shkelje, apo për një sol fizik, apo këtë rast edhe për vrasjen, apo për një humbje tjetës. Sepse në momentin që ndodhë vepra penale vrasje, atëherë nuk kemi të bojmë me dhunë familje. Aty ka ndodhë një vrasje dhe shpresoj dhe përbesoj që kryse këtyne veprave penale ta morin dënimin e meritun. Dua të lidhem pak tek institucionet e sigurisë, se ne kemi parë në gjitha rastet, po thuaj se kur ka pas vrasje, janë fajsu gjykatat, janë fajsu institucionet, janë fajsu politika. Ne patëm rastet në Ferizaj, është kërku dërheqje e udhëheqësisë së këti institucionet të qendrës për punë sociale. Sa është kjo e drejt? A është ndoshta një gjykim i pa drejt që për ju bëhet institucioneve karshi kësaj situate që lirësh mund themi se është alarmante ndoshta për këtë pjesën sociale tjetës? Për që është situata alarmante të nuk ka asë në dyshim. Dhe më thonë, rastet që ka ndodhë dhe që na patëm fatin e keqë tjetët në Ferizaj një rastit tjilë, tukë mu se preashtu dhe atë pjesë, mirë po, institucionet nuk mund më ndollë vrasjet. Institucionet do të me kriju infrastruktur ligjore se si morët deri të ndollë e këtyre rastet. Shë, na e kemi të letë të ashtojmë në tjep dërhejt që dikush edhe në regull jemë, dhe më thonë, u regullu një qoshtë, për nuk regullu se një person ka vdekë. Dhe qëllimi i personave që kanë petku në politikës, apo që janë udhëheqët, që janë dhejshun me petku në udhëheqësit, ata do të gjenë një model që t'i bindin qytetarë se këto vepra penale janë ndalune, për shambull, trajnimet ndryshme. Mu mërë mirë shumë që e për marë një shambull, u mërë mirë shumë që në këtë gjumo që shkojt, prantën, dhe me thonë në për të gjitha gjamit, është full kondor dhunës ndaj gruas. Dhe tash, do të bëhet një lidhje. Institucionet e Republikës Kosovës, me bashkësin islame, me bashkësin krishtere, ajo që ka është emocionale, dhe me thonë mi bindë qëtë mënyrë. Nëse ata nuk bindën këtë mënyrë, atëherë edhe me bisedu, me bashkëpunu. Policia, prokuroria, gjykata, qendra për punë sociale, institucionet më mbledhë bashkë dhe me mojtë tajnime të ndryshme, sepse të na fatkesish pëndodhin ma shumë rastit të dhunës borin dhe i gruas, sepse nuk po mujnë më binë se dhe gruja do të mi posë të drejtat e veta që i përmendë një vjep konventa ndërkëmtore për drejtat njërit, që kemi konventa ndërkëmtore për drejtat njërit dhe deklarat universale për të drejtat e njërit. Dhe nuk po mujnë më binë që mujnë mi posë të drejtat e barabarta. Dhe është do të përdore gjdo mekanizm për me njëftu qytetarë për të drejtat e tyne. Shëne, të martesa lidhët një kuror. Momentin që lidhët kurora, atyn ka obligime. Mirë po, edhe nëse që e kuror që lidhë, nuk ecë,
nuk zgjidhet problemi me vrasje, po zgjidhet me biseda, me diskutime, sepse policia, po thash, VIP sektori policisë, e krym punën e vetë, qka ku me bo ma shumë policia në atë rast? Prokuroria e krym punën e vetë. Mirë po, nëse pola gjatë rrugës e të rjek pa din, dhe më thonë, nuk dënë me vazhdu me pa di, hetimet pushojnë. Dhe këtu për i kemi problemet më të mëja që asniherë shumë pak raste, veç raste shumë të rona, sepse nuk përfundojnë dhe në fund. Dhe më thonë, gjatë rrugës, gjatë hetimeve, pola të rjek pa din, ndaj personit që ka pa dit, edhe hetimet pushojnë. Tash, kur pushojnë hetimet, pak njonin dihet më i fuqishëm, që arrita me pushu hetimet për një qësë e thunë. Kështu që edhe vetë qytetarë nuk i lanë hetimet në dorën e institucioneve, së nuk mund prokurori me bukur gjo për dërisa pola të rjekët. Ka qenë së fundi një deklarate një avokate që thasë se gratë që i paraqesin burrat për dhunë, nuk duhet me jetu mandej përsëri me atë burrë se kushtimisht po kthehesht të dhuna. Dhe kjo po lidhet pikrisht me këtë që ndoshta gjatë rrugës edhe për arsye të ndryshme munden me tërheq, po problemet mendoj që janë zinxhir. Prej provojave të shteteve të Bashkimit Evropian, se ne jemi familjor, kemi familjore edhe jashtë, momentin kur pola e tërheq pa din, shteti më nuk mirët me ta. Se, këtu fillimisht të martesa, kur bëhet një lidhje, do të edhe prend, po edhe shoqëria më bindë që kur të lesh një kurorë, kjo obligime ndaj njëri tjetrit. Dhe me marrëveshje i zgjidhë të gjitha problemet. Sigurisht. Nuk mujna në tash mu lidhë me një kurorë, po morë vesh heq, lidhësh në kurorë, e tash ki probleme gjatë rrugës. Po e shetë që ki probleme gjatë rrugës, i kemi institucionet që mirën me këtë punë. Ne kemi edhe e përmena dhe me herët, qendën për mbrojtën e viktimave. E merë viktimën, mirët me ta, i sigurin kushte, i sigurin gjitha. Dhe më thonë, e vetëmja që na do të nejve, që ka do të me bona, na do të që ti njëftujmë qytetarët, që edhe femna i kote të drejtet e vetë. Dhe ato i kote të regullune me leqë. Kodi penali Kosovës e parashtetat dënimin e përjetëshëm. E vetëmja që ka ndryshu prejtë kalunës, është dënimi me vdekje. Po dënimi bajnë është dënimi përjashëm. E unë nuk di që ka mujnë këtë penal, vishë nëse e fusin dënimi me vdekje. Po që dënimi me vdekje është indalun me këto konventa. Sepse deklaratën e vëzëllë për drejtët e njërët nuk të lejon të me morë jetën e dikuj tjetër. Absolutisht. Kështu që problemet i kemi sepse deklaratën e vëzëllë për drejtët e njërët është prej luftës dytë botërore. Shtetet evropiane kanë ecë, kanë evoluar këtë drejtë, kanë shkuar përpara. Neve të drejtat e grave kanë fillu pas luftës, do më që është një afat kohër diku 24-5 vjetë. Dhe tash e morëm i pi pavarësisht, kodi penali i Kosovës, kodi procedurës penale, janë ndryshue, kanë punu këtë dhe në pasaj. Nëse e morëm i si shtetë, e shqyqojmë Kosovën si shtetë, shumë është para vendot bashkimit e Europianë, për shumë. E kemi ligjin për kodë gjinore, që për shumë në parlament Kosovës, na votojmë për 70 persona, i koni që e 20. 20 i morën minoritetet, 30 i morën gjinia femërore. E që është një fatë shumë i mirë, që nëse i kini përcjellë zgjidhjet e kalune edhe parlamentare, po edhe lokale, do me thonë, ligji për kohët gjinore nuk u përdorë. Sepse femnat kanë shku me votat veta, kanë fitu vetë. Si do mos të kërizaj ka qenive shumë i knatëshëm. Shumë i knatëshëm, do mos që na jep me kuptu që kemi fillu me levizë në këtë drejtim, edhe me kuptu që edhe femna mund me pos pozitë udhëhese në institucionet shtetërore. Mirë po, ta është e kemi për shumët, policinë, e ki gjysinë, e ki prokurorinë, e ki që përdoret ligji për kohët gjinore. Dhe vonë 30% që do të me qenë i gjinisë femërore. Dhe kështu, ligjëresh nëse e shqyqojmë infrastrukturën ligjore, do më thonë, njemi bukur të mirë të furnizun me ligje, dhe kjo në praktik është, do më thonë, leviz, përdoret në praktik, mirë po, rastet, po thamë individuale që pëndodhen, se kjo është rast individuale, se shteti nuk e ka shtime bota, rastë që pëndodhen ato vërtet janë denushme dhe po shpresojmë që gjykatat e Kosovës dhe ta morin vendimin ashtu qysh e meritën se edhe të vrasjet, dhe më thonë janë gjatë procedurës, janë dhe më thonë si rast kur trajtohet, i kemi rrethonat lehtësuese, rrethonat rënduese në rast, edhe pse në këto raste, unë nuk besoj që ka mundësi mu gjetë në i rrethon lehtësuese,
sepse ka mundësi më bëtë gjithë shka. Nëse jemi të mbyllën këto, gjatë diskutimeve e kemi një derë të hapur ka me dalë. Po nëse kryet kjo vepër, që janë kryet të dy raset e fundit vrasin, mbyllët dera, mos kje dhe ka delë, dhe më thonë përfundën gjithë shka, edhe kretë që ka mundemi na me bo, pra për thamë, do të kthehet institucionet dhe edhe në shkollë fillore, edhe në shkollë të mesme, edhe në për fakultete, me fillu, për nësë është nevoj edhe me pas një landë për të drejtat e femrës, apo për të drejtat e barabarta, se zakonisht edhe rrjetet sociale nga pak po e ngacmojnë këtë situatë. Kemi rasin në fushë Kosovë që ke mas vrasjes që ndodhi në Ferizaj, një femër e kishë sulmu bashkëshortin e vetë, dhe tash me hi me i lexu komendat për me të bojnë të pasigur të me jetu në këtë vend. E vërtet. Për komente, për reagime dhe për rrjetet sociale, ndoshta na dal një temë e veçantë. Kjo krejt pasi që tashmë po ja mundsojnë secilit njeri me shkru, me komentu, me dhënë deklarata nxitëse, po nëse e shohim këtë problematikë ose krejt këtë situatë që është sidomos prej pas luftës e kthej, sepse jam vra me 10 gra. Si flet kjo për Kosovën? Si është e rëndë kjo për Kosovën për një shtet të ri rrjedhimisht? Kjo realisht është imazh i keq për vendin. Nuk ka asnjë pikë dyshimi. Nuk ka imazh më të keq se kur vriten pas një arsye. Së nuk ka arsye të vrasja. Nuk më thonë, është një arsye që njerin do të me mja morë jetën dikuj. Sepse jeta e gjdo njerin këtë dënjo pa dalem mushe, kuhe, gjinie, roce, feje, do më jeta është e garantune me konventa ndërkombëtare. Është e garantune dhe me ligje të una. Nuk u zënë me morë jetën. Se nuk i ki ndurë në ti mja morë jetën dikuj, ose ndurë ti mi dhonë jetë dikujna. Mirë po, si cili shtetë po edhe Kosova i ka institucionet e veta. Dhe këto institucionet dohet të punojnë nëjtë drejtim që mi binë njerëzit se drejtat i kanë të gjithë të barabarta. Në kemi edhe ligjin për fëmi, kemi ligjin për parazgjinë ore, i kemi jemi të furnizun me ligje, vetëm ato nuk përdi sa në praktikë po zbatohen, po si do që tjetë, shteti këto punë do të mikëshyrë. Nuk mujna me dojnë, na me deklarot edhe me thonë, e di qka hetë do të mundru kodi penal, mundru ligjet, mu bot dënimet ma ashpërta dhe me mbyllë qashen. Ose me dolë me kërku dërheqen e një personi edhe me mbyllë qashen. Po na do të gjejmë një rrugë, por, tu në levizin gjitha, po na do të gjejmë një rrugë se si ti bindim që më zvim të jeti kjeve i përbenole. Dhe cila është rruga që mujna me gjithë? Qytetarë dhe Kosovës fillemisht me besu në institucionet e Republikës Kosovës. Gjdo rast, qoftë Iran apo i letë, letë mire institucionet e sigurisë me atë rast. Për shembull, nëse na e lajmërojmë, për shembull, abuzimin fetar, abuzimin seksual, emocional, verbal, nuk vim të fiziki heq. Mirë po, na këto i mshefmi, i mbulojmë, nuk i lajmërojmë institucionet fare për këtë punë, vetëm kur të kemi të abuzimi fizik, që në abuzim fizik hinë roja, mbytja, vrasja, këtu që pëndodhin, atëherë, në këto momente, na tash fillojmë edhe më morë me këtë punë. Na dhe me fillu prej fillimit. Se cili njeri i ka të gjitha të drejtat e barabarta, pa morë parasysh, e përmana, roca, feja, gjinia, mosha, to janë, ne i kemë drejtë, momentin që ti ki të drejtat e barabarta dhe je i lirë, në drejtat të tua, po pa i shkel të drejtat e të tjerve, unë e besoj që nuk kemi me pas problem. Dhe e vetë një që do të me bojnë institucionet e Republikës Kosovës, do të një bashkëpunim serios, një bashkëpunim i mirëfillt, një bashkëpunim mes këtyre institucionet, qoftë ato ligjore, qoftë ato fetore, me bashkëpunu me zveti, që me i ngjallë, me i ngritë këto çështje tek qytetarët, që me shkon veshin e tyre, me dëgju edhe për sankcionet që mirën për oset e caktune, po edhe me njëftu për të drejtat që dolin nga konventa ndërkombëtare dhe nga ligjet tona nacionale në Republikën e Kosovës, që nëse kryet një vepër penale, dënimi është i pashmangshëm.
Kur përmendet në drejtat e njeriu, të i përmendet dhe jo, janë dy dokumente shumë të rëndësishme që kanë specifiku çdo detaj të mundshëm rreth të drejtave të njeriu, respektimit të tyre dhe mbrojtjes së garantuar për liritë dhe të drejtat e njeriu, si që janë Deklarata Universale për drejtat e njeriu edhe Konventa Ndërkombëtare. Si parashojmë këto dy dokumente? Këto dy dokumentet, edhe në Deklarata Universale për të drejtat e njeriu të Organizatës së Kombëve të Bashkuara, po edhe në Konventën Evropiane për të drejtat e njeriut, e drejta e jetës është e garantuar me ligj. E drejta e jetës asë që diskutohet. Dhe çdo shtet, por shumë sigurisht që është Kosova, që don me qenë në gjirin e shteteve të bashkimit Evropian, që është asocionimi i Republikës tonë me qenë atje, edhe pse nuk jemi në nënshkruës të këtyre dy dokumenteve, dhe me kushtetutën e Republikës Kosovës, Kosova merr obligim me zbatu këto dy deklarata. Dhe me leq janë të regulluar edhe. Për këtyre dy deklaratave janë zirë pasar ligji për drejtat e fëmijëve, ligji për drejtat e për barazi gjinore, ligji janë zirë krejtë kompletu, sepse Kosova çdo leq që janë zirë, e ko për obligim që ta harmonizoj ata me ato të bashkimit Evropian. Ma çdo leq që janë zirë. Për shta për tham që Kosova është bukur mirë reformizuar me ligje. Kemi ligje të rregulluara shumë mirë, e që do t'i zbatojmë praktik dhe t'i njoftojmë qytetarët për obligimet që kanë. Sepse ka ende në disa vende që mendojnë që burri është ai që jep edhe merr jetën. Po çfarë ndodh në këtë rast, sepse rrin vetin shumë burror, edhe udhëhec të familjes, edhe ai do të më bëj çka dush me familjen, gjë që realisht nuk është ashtu. Sepse me një familje, nëse jetojnë bashkëshorti, fëmia, nona, baba, nëse i shqyqojmë ligjëresh se cili i ka të drejtat e veta. Por dërisa i ka ato të drejta, neve kemi obligim mi respektu të drejtat e njëni tjetrit, dhe e kemi për obligim, shteti e ka për obligim që me regullu infrastrukturën ligjore, që me imbrojt ato të drejtat njërit, dhe kur të arrim këtë pik, unë shpresoj që edhe besoj që nuk imi me pasë si raste. Në Kosovë flitet shumë për barazinë gjinore si term, po nuk e di, nuk ka ende matë, ose ndoshta mund të ketë asë njëherë, për me vlerësu sakt qësh është niveli i barazisë, po gratë zakonisht janë ato që mësë shumë të bëjnë zhurmë në këtë drejtim, ose një grupi grave, këto gratë që mire me shoqëri civile ma shumë, që bëjnë thirrje për barazi gjinore, bëjnë thirrje për drejtat e grave, po nëse ju pyes, a i din gratë drejtat e veta, a mund të kemi një përgjigje? Por a i din të drejtat e veta, ju veç gratë pas burra, si në të drejtat të una. Edhe është problem, është masë, sepse me katë bisetën thotë është e drejtë e jamja. Unë e përmenda në fillim, nuk mund me qenë e drejtë e jutja, po dërisom që në e drejtë e jamë. Absolutisht. Në më thonë, e drejtë e jutja shkëndej në atë pikë, so nuk që në e drejtë e tjetërit. Pa morë pasysh cilës gjini i takojmë. Po edhe gratë, ka raste që nuk i din të drejtët e vetë, nuk i din ato limitet dhe ku du të me shku. Po këto rjetët, do më këto ojeqet e grove, po mundun me i njëftu, po ato jo nuk njëftu me protesta, po du të me trajnimet ndryshme, me thirrje trajnu, për shembull me marrë në çdo lagje kanë ligrue, me trajnu për drejtat njërit, pastaj me shpërnda. Me shku në për lagje, me njëftu për drejtat që i kanë edhe kufizimet dheri ku i kanë ato të drejta. Jo me shtonë, ti ki të drejt me bo qka dush. Po, ti i ki këtu të drejta dhe këtu të drejta nuk uzenë më të shkirë. As nga bashkëshurti, po as nga dikush tjetër. Jo bashkëshurti me bashkëshurti, po edhe ndaj fëmijëve kemi obligime dhe kemi ligjin për fëmijët, domthonë i kanë ata të drejtat e veta. Edhe pse është i joti fëmijët, i ka të drejtat e veta që ti do të mi respektu të drejtat e tij. Mirë po, nëse nuk ishte qenë e mundur kjo mi të bu, mi mbledh, mi njoftu për drejtë tyne, bile spoku me bo një dorasak, edhe mi ashtë përndohë në familje, me ditë dheri ku shkën drejtët e njërët. Nëse e krasojmë, na përshemëll pas luftën, e drejtasht, jemi bukur mire, përmendëm edhe porët, edhe maherët që, sidomos komunën e Ferizojt, ka qenë knasija, zakonisht e veçantë, që nuk ka pos nevoj me përdojrë kuota gjinore, mirë po femnat kanë fitu me votat vetat. Në mëndë tash, kur të fitën me votat vetat, pak është edhe maherë që ndrushme, edhe në kuvend, kur ta merë fjollën, kur furë për diçka, sepse nuk ka shku me vota
tujat, po ka shku me votat veta, ka meritua dhe ka morë pozitën. Dhe kjo, që kjo fakt, na banë më gëzu që kemi fillu veç pak me leviz në këtë drejtim, të roste nuk o dyshim që janë dënushme, të roste nuk o dyshim që çdo njeri që borë trup edhe shpirti ka prejkë, se me amor jetë ndiku është jashtëzakonisht e rënë, neve e patëm fotën e keq që kenë në komunën të unë, e kemi ndi pak më aranë këtë farosi, po si dështë jetë, atu që ndodhin, duhet të jetë mësim për në tarëmën. Dhe me këtë punë duhet mirën institucionet të Republikës Kosovës. Do të gjejmë mënyrën, modelin, se si të arrinë për mindollë. Dhe unë prapë po thamë, modeli më i mirë, mënyra më i mirë është që të krijohet një siguri, që qytetarët kanë siguri në institucionet, të besojnë, ta besojnë që jemi bo shtetë edhe që kemi institucione dhe të lajmërojnë edhe rastet e emta në për institucione që më zvim të rastet e mëdha. Sepse unë për të garantoj të abuzimi seksual, emocional, verbal, fetor, kemi shumë raste që nuk lajmërojnë në për institucione. Dhe këto të shku të rrit, vinë deri të përplosja fizike dhe vinë deri të vrasja. A do duhi me pas ndë një landë edukative në këtë drejtim, me imë sundë është atrit prej të vegjel, ose gjatë kohë se janë duke u shkollu edhe vajzat dhe djemët me unjoft, ma te për edhe me deklaratën, edhe me konventën, edhe me ligjet e Kosovës, edhe mos me mjaftu ndoshta vetëm intervistat, lajmet që ne i bëjmë si gazetarë? Nuk o dyshim që do të me gjithë një rrugë cilën do të të ndjekim, për morë dhejtë bindja e qytetore për këtu që kanë të ndodhë. Këtu janë roste jashtëzakonisht shumë trona, roste që nuk kemi qef më në ndodhë në tarmën, roste që i dënën fuqishëm gjithkush, mirë po në avin rruga dhe e vetë një shkolla, për ata që kanë të u shkollu, dhe thash në i doracak, në i të bem, në i diçka me gratë mi njëftu për të drejtët e tyne. Jo mi thonë që ju i kini të gjithat të drejtët, po drejtë këto janë të drejtët të tua, pe i këtu i të këni janë drejtët të tjëdërkuj, kështu që me gjithë një, me posë një gjutë për bashkë, me gjithë një marveshje, se cilë me qeni njëftu në deri kumën me shku, edhe ku do më ndalë. Kur të arrim këto, atër unë besi që nuk imi posë të rose, sepse shumë e mirë do të ishte ndarja e një qifti, se kjo që në ka ndodhë. Ndodhët e ko jetën e vetaj, jetën e vetaj. Këto ndikon dhe qështje ekonomike, ndikon dhe qështje ekonomike, sepse femrat që nuk punojnë, mund që më varëm prej pogës burit, apo pejtornave që i bje burin, ato ndoshtë edhe rastë nuk i lejmërojnë shkogo që nëse ndodhë që ka dëndodhë me mua. Kështu që do të punojnë të në këtë dajtem që femrat punësuhën sa ma shumë, që ta kenë gjendin ekonomike dhe vetën, dhe që nëse një bashkërt dhe një bashkërte punojnë dhëtë, gjendin ekonomike në pavarën si cili, unë besoj që edhe nëse vjenë të martesë, sa vjenë me dashni, me dashuri. Kur ta dush, je i pavarën, atëherë nuk ka dyshim se e ka me leviz mirë. Mirë po, kur martesa të bëmë për interesa, tani i kemi edhe problemet. Kështu që shtetit du të me mendu edhe në këtë drejtim, që me posë soma shumë punësime të femra në për, edhe në për institucione, po edhe në për firma private dhe ku dhe dikon, po thjesht femra me qenë e pavarur në financat e sotë. Unë mendoj që edhe familja duhet me pas një vend të rëndësishëm këtë drejtim, se nëse një vajzë, nesër një femër, një grua, mësohet me përkrajnë e familjes, mendoj që do të ketë një vetëbesim të shtumë edhe një besim matë madhë në vete për balë burit të saj. Shëtë e familja të femrat nëse punën, nëse është e pavarën, i ko finansat e veta, mësohet me i menagju dhe finansat më letë. Absolutisht, po përkraje morale të pakte nëse ju unë besoj që të familjat është të familjet i kam përkërën më rolle, mor nuk është taj dalimi që shka që janë maherët, ta shkëllojmë një djaulit i leo më vojzat pa shkullë, se këtu kanë me shkua, kanë më martuar në mu, mi e po investojnë në familjen përgjësi. Për fatë këtë shkojnë dhe vojzat që nuk gudzojnë me unda, se nuk mundën ndoshta me marrë hapin, se nuk janë të pavorur, nuk janë të pavorur ekonomikisht, edhe s'ditë qëka e pret të familje, po është për me fuqizu femrën, me shti me punu, me gjithë punë, edhe e kur të punën është e pavarën financa, atëhera e më nuk interesën
asë që është e burit nëse ka dhunë i lajmëra rosët, se din që nuk ka e ka problem bjetesën. Do në bjetën, edhe pse të rosët e tila, nëse lajmëra të rosët, edhe nëse nuk ka torna, atëherë i kemi thashë mbrojtjen e viktimave, që është në kodër qendrës punësisore, ata kujdesin për ta, dhe në momentin kur ajo ta gjen një punë apo të përfundon rosin. Atëherë, në fund të kësaj bisede, duat ju pës edhe për rekomandimet që ju jepni si profesor dhe si njohës i mirë i drejtave të njerëzit për gjitha gratë, gjithë burrat, edhe gjithë njerëzit që janë pjesë e Kosovës. E përmendëm gjatë bisedes, po tash të përrendit mi pak ma kjartë, thash, fillimisht, do të një bashkëpunim i Mirfeld, rekomendoj që tjetë një bashkëpunim i Mirfeld, institucionëve të Republikës Kosovës në përgjithsi. E përmendëm edhe rasin e bashkësisë islame që e ka trajtu si ras në përgjamia. Dhe besoj që edhe në kish, se ka qenë rekomendimi qeveris, edhe në kish e kam përdur njëjtën. Dhe ata që janë besimtor, shpirtnesh që e besojnë, që i prejke emocionalisht shpirt, e morën mesajën në përmjet tyne. Pastaj, bashkëpunimi i këtyne 2-3 institucionë fetare, 4-5, së dëshët janë, me qendrë për punë sociale, polici, prokurori, gjysi, kur të bashkëpunojnë, atërë unë e mendoj që ka me posë sukses këtë drejtim. Dhe që ka du të me bo qeveria tash, do të trajtoj njët, të trajtoj dhe të shpëndoj që njerëzit të njëftojnë për të drejtat e tyne dhe të njëftojnë nëse shkjelet të drejtat e diku që farë sankcione i bretë. Unë besoj që ndalë nga dalë kemi marrit hopin aty që ku ne dëshirojmë me qenë, që mu respektu drejtat e gjithkuj, me qenë drejtat e barabarta për dy gjinit, me qenë drejtat e barabarta për të gjithë njerëzit që egzistojnë, që jetojnë në Republikën e Kosovës. Profesor edhe Mihar, duat ju falendroj shumë që ishit sonte në Progres. Falendiri shumë, falendiri për ftesën. Shikues të dashur, falendiri shumë edhe juve për vëmendjen, ju lë takim të ajtën ardhshme, natën e mirë.